Aksioni i pazakontë i zjarrfiksëve të Gramshit për përballimin e temperaturave të lartë në qytetin e Gramsh mes valës së të nxehtit që ka përfshirë mbar vendin tonë, zjarrfiksit ndërmorën një aksion pazakontë për të ndihmuar banorët për ballonin temperaturat e larta sipas prestigjozes italiane Corriere della Sera. Automjetet e zjarrfiksëve i kaluan nëpër rrugët e qytetit duke spërkatur ujë dhe krijuar një njegull freskuese, ndërsa termometri arriti deri në 38 gradë Celsius. Dhjetra banorë dolën nga shtëpitë për gjetur pak freski, të shoqëruar nga muzika e shënduar në momentin një festë spontane në rrugë. Ngjarja vjen në një kohë ku pjesë të mediave të pjesë të mëdha të Evropës po përballen me temperatura rekord sipas mediave. Sipas programit evropian Copernicus, Evropa është kontinenti që po ngrohet më shpejt në botë, ndërsa valet ekstreme të nxehtit po shtojnë rrezikun e zjarreve kryore dhe fenomeneve të tjera ekstreme klimatike.